Gjermania, Franca dhe Britania bëjnë thirrje për arritjen e armë pushimit në ripin e Gazës, ndërsa Izraeli po përgatitet për një sulm në shkallë të gjerë. Në deklaratën e nënshkruar nga presidenti francez Macron, kanceleri gjerman Scholz dhe kryeministri britanik Starmer, theksohet se lufta duhet të ndalet dhe të lirohen të gjitha pengjet që ende mbahen nga Hamasi, dhe po ashtu të nisë sa më parë shpërndarja ndihmave për popullsinë në Gazë. Tre vendet europiane mbështesin gjithashtu planin e fundit të ndërmjetësimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Katari dhe Egjipti për t'i dhënë fund luftës 10 mujore Izrael-Hamas. Propozimi kërkon shkëmbimin e pjesës së mbetur të pengjeve me palestinezët e burgosur nga Izraeli dhe tërheqjen e trupave izraelite nga ripi i Gazës. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes i Izraelit zbulon bisedën me sekretarin amerikan të mbrojtjes në kuadër të përgatitjeve për një sulm të mundshëm ushtarak në shkallë të gjerë ndaj Izraelit. Sekretari Austin tha se Shtetet e Bashkuara do të ndërmarrin çdo hap të mundshëm për të mbrojtur Izraelin, ndërsa theksoi se prania ushtarake amerikane në lindje të mesme po forcohet.